mëngjes. Mëngjes i mirë, po për mua s'ka nisë shumë mirë, më herët tash e përdora fjallën në ka hije për në vend se me thonë në ka zili edhe Stambolli tash kryesë qytet, po e përmirësova më njëherë. Okej, okay, po edhe tash. Gjysa shumë... e gabimit është me përmirësua më njëherë. Po thuj se krye qytet se ka shumë që vizitojnë ka një herë në shtarë në pështjellët. Në shtarë është krye qendër, po krye qendër, bash, okej, që që kjo është në shtarë, si timi maj mirë, i mund shumë, po na, si qdo, po thuaj se si qdo dy javë sielim, qdo të dytën javë sielim nga një storit që kemi përgadit në Agje Badem, kësaj radhe kemi vizitu repartin e onkologjisë, për mu i pa mundësi të shërimit kancerit. Por se cilat janë efekte, si mjekot, kjo sëmundje, dhe cilat janë efekte të padëshiruara gjatë kimioterapisë, këto dhe shumë të tjera, këshillat na jep doktoresha Özlem Ere. Pjesa më e madhe tyre luftojnë për të jetuar. Të tjerve ju mbetet edhe pak muaj jetë. Disa janë më të fortë dhe kanë arritë ta mposhtin atë. Të gjitha këto sakrifica i bën ballë diagnozës me emrin kancer, e cila trajtohet në qendrën më moderne të onkologjisë, këtu në Agje Badem me qendër në Stamboll. Trajtimi tyre varen nga shkala e përhapjes të tumorit, origjina ose ekzistimi mundshëm i metastazave të larkta. Kanceri gjendet në shumë organe dhe për këtë arsye edhe simptomat janë të shumta. Për shembull, ndonjë kokërz në gji mund të jetë paralajmërues për kancerin e gjirit, ose ndonjë koll që nuk ndalet vazhdimisht, ose zëri i ngjizur mund të jenë paralajmërues të ndonjë kanceri në mushkëri ose në aparatin e frymarrjes. Humbja e peshës, temperatura dhe djersitja, sidomos kur nuk dihen arsyet, këto janë shenja të rëndësishme. Gjakderdhja nga barku e papritur, po ashtu është një shenjë tjetër paralajmëruese. Pengat apo pikat e zeza, të cilat ndonjëherë ndrojnë formë, edhe këto na bëjnë të ditur. Kanceri që na jep më shumë sinjale paralajmëruese është tek femrat. Pra, kanceri i gjirit, për të cilin kancer ne rekomandojmë që secila femër pas moshës 40 vjeçare të bëjë kontrole dhe mamografi. Edhe tek meshkujt, edhe tek femrat, për të dalluar kancerin e zorrës, rekomandojmë kolonoskopi dhe gjithashtu për duhan pirsit rekomandojmë kontrole të përvjetshme të mushkërive. Me trajtimet e personalizuara nënkuptoj mënyrën e përzgjedhjes së trajtimit më të përshtatshëm për secilin person, duke u bazuar në analizimin e tumorit dhe personit në përgjithësi. Dhe në këtë mënyrë, bazuar në karakteristikat e kancerit të personit, ne bëjmë trajtimin e personalizuar. Imunoterapia është e ngjashme me kimioterapinë, por dallimi është në atë se kjo terapi sulmon qelizat tumoriale duke u munduar të rrisë imunitetin dhe për këtë arsye kjo terapi rezulton më e suksesshme. Në tretmanet e personalizuara dhe në imunoterapi, efektet ansore janë më të vogla sepse sulmohet direkt tumori dhe qeliza tjera nuk preken shumë. Përveç kësaj, mund të ketë efekte si alergji të ndryshme, por duke u dhënë terapinë e duhur, ne rregullojmë cilësinë e jetës të pacientëve të sëmurë. Kanceri mund të përsëritet. Për këtë arsye, ne i ftojmë pacientët tonë në përkontrole rutinore të vazhdueshme. Në këto kontrole, ne i shikojmë edhe efektet ansore të terapisë që e kanë marrë dhe nëse ka shenja të përsëritjes së sëmundjes, kështu nëse janë ato përsëritje, ne i shohim shenjat herët dhe bëjmë parandalimin. Kanceri
Këto efekte ndryshojnë varësisht prej medikamentit të përdorur, por efektet kryesore vijnë në zemër dhe ne e monitorojmë zemrën vazhdimisht. Po ashtu tek pacientët e rinj i përcjellim edhe gjendjen e fertilitetit dhe nëse pacientat në të ardhmen dëshirojnë të bëhen prindër, ne bashkëpunojmë me ginekologët sepse siç dihet gjatë seancave të kimioterapisë, të gjitha qelizat në trupin e pacientit shkatërrohen. Por nëse pacienti planifikon që më vonë të ketë familje, atëherë kjo është e mundur sepse ne i marrim vezët nga trupi i pacientit femër dhe mund t'i ruajmë ato në laborator derisa pacienti të shërohet. Ne kemi shumë çka për të bërë për të jetuar shëndetshëm dhe për të mbrojtur nga kanceri. E para, ne duhet të ushqehemi shëndetshëm, të ushtrojmë vazhdimisht. Pa tjetër, 3 deri në 4 herë gjatë javës të bëjmë ecje 30 deri në 40 minuta. Mbrojtja nga dielli është e rëndësishme për kancerin e lëkurës dhe, pa tjetër, mos të pim alkohol dhe cigare, si dhe kontrollet e rregullta janë më se të preferuara. Kjo është Azi Bademi në Stambol. Me qendër në Stambol? Po. Në krye qendrën? Jo krye qytet, jo krye qytet. Po. Është më sta gabojmë.